Fustani I kuqi Bora Zemanit tërhoqi vëmendjen natën e parë të dancing with the stars, ndërsa moderonte në krah Eno Popit. Fustani I shkurtër me mëngë të gjata me detajin e mrekullueshëm në fund është I markës së famshme franceze Alexander Vauthier dhe ka kushtuar $2,314. Kjo veshje ma gjeps se nuk kishte si të mos kombinoj me sandalet ngjyrë argjendi të markës akuazurat të cilat kushtojnë $1,079. Moderatorja zgjodhi që vëthët e gjatë ti kombinonte me elementet e sandaleve, të cilat kishin të njëjtën ngjyrë. Veshja e Borës ishte po aq e magjishme sa ajo natë speciale, e cila mbajti të mbërthyer fansat e kërcimit për disa orë në ekranin e Top Channel. Mbrëmjen e së premtes nisi spektakli më popullor I kërcimit në botë, Dancing with the Stars. Një patent e BBC Production dhe ekskluzivitet I Top Channel në Shqipëri, në mbrëmjen e parë patët mundësi të njiheni me 15 personazhe të njohur të showbizit, ekranit, artit, muzikës dhe sportit të cilët së bashku me balerinët profesionistë do të garojnë përballë njëri tjetrit për më shumë se 12 javë në arenën e kërcimit në përpjekje për të rëmbyer kupën e art. Programi është nën moderimin e Bora Zemanit dhe Eno Popit, ndërsa juria ka në krye balerinin e mirë njohur Ilir Shaqiri. Ndërsa krahti do të vlerësojnë Lori Bala, Valbona Selimllari dhe Olta Gixhari.